disa herë gjatë fjalës tuaj kam mbështetjen e bazës, kam mbështetjen e bazës, ndërkohë nga ana tjetër edhe të dy emrave të cilët janë përfolur se do ishin kandidat për primaret e Elbasanit, zoti Drybashi dhe zoti Hinçi, do thotë kjo që ju do jeni kandidati i vetëm për Elbasanin pa pasur rival përballë? I regjistrimit të kandidatëve dhe në dienin time tani për tani, kur them tani për tani, në mbarim të afatit, unë rezultoj të jem kandidati i vetëm në primare në bashkin e Elbasanit. Nuk është merita ime, nuk është merita Partisë Demokratike, është merita e bashkëpunimit dhe gjetjes gjuhës për bashkët të bashkimit midis faktorve politik në Partinë Demokratike të Elbasanit, midis personave me reputacion politik që e meritojnë po kaq sa mua, që ne të jemi në një dakordsi për të paraqitur në primare me kandidaturën time, sikurse mund të ishte një dakordsi që mund prevalonte njërin prej emrave që ju përmendët, që janë po aq të mirë dhe do kishim po të njëjtin rezultat sikurse mua në ndeshjen që na pret.